Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Ndjeni zhurma dhe fishkëllima në vesh, zbuloni përse ndodhe si ta trajtoni. Ju ka ndodhur ndonjëherë që të zgjoheni në mëngjes duke dëgjuar pulsimin në vesh ose zhurma të saj. Një zhurmë e tillë është shumë kumbuese dhe kur jeni në qetësi, nuk dëgjohet nga të tjerët. Në këtë rast e kemi të bëjmë me tintusin, një zhurmë që vjen nga forma e fishkëllimës, tringëllimës, gjëmimit, kumbimit ose pulsimit në vesh. Zhurma është konstante dhe pa ndërprerje, ndonjëherë dëgjohet në njërin vesh dhe herë tjetër në të dy. Në rastet kur bëhet fjala për pulsim, ajo është një ritëm me rrahje të zemrës. Ky pulsim është pasojë e qarkullimit të keq të gjakut në zonën e qafës dhe atë të kokës. Shkaktarët më të zakonshëm të tintusit janë humbja e dëgjimit. Në këtë rast kemi të bëjmë me infeksione ose inflamacione të veshit të mesit ose akumulimit të lëngjeve në këtë zonë. Humbja e dëgjimit në këtë rast intensifikon zhurmën e brendshme, siç është për shembull edhe frymëmarrja, përtypja ose edhe qarkullimi i gjakut rreth veshit tuaj. Është një trajtim i cili nuk duhet të neglizhohet, por menjëherë duhet të kërkohet konsulta mjekësore e duhur në parandalimin e këtyre komplikacioneve. Zhurma në vesh mund të ndikojë në drejtë përse drejti në aktivitetet tuaja të përditshme, dhe është një zgjidhje e mirë që të konsultoheni me mjekun tuaj specialist, pasi në të kundërt, gjithçka mund të agravohet dhe të ndikojë drejtë përse drejti në aktivitetet tuaja trupore. Problemet e arterieve gjithashtu mund të jenë shkaktarët e zhurmave në vesh. Akumulimi i ndyrnave në arterien karotide mund të krijojë një turbullim të qarkullimit të gjakut që manifestohet me zhurma të pulsimit. Tensioni i lartë i gjakut është një tjetër shkaktar. Kur tensioni i gjakut është i lartë, qarkullimi i në arterien karotide bëhet më i turbullt. Atëherë, karotidët janë në enët e gjakut të vendosura në të dy anët e qafës dhe sigurojnë me furnizim me gjak në të gjithë kohës. Ato ndahen në arterje të brendshme karotide dhe arterje të jashtme karotide. Arterjet e jashtme karotide sigurojnë furnizimin me gjak të fytyrës dhe qafës, ndërsa arterjet e brendshme karotide furnizojnë në trurin me gjak. Çrregullimet e enëve të gjakut gjithashtu mund të jenë shkaktar të zhurmave në vesh. Çrregullimet të ndryshme të enëve të gjakut shpesh shkaktojnë zhurma dhe pulsime në vesh. Në këto raste, kur problemi shkaktohet edhe nga problemet të enëve të gjakut në zonën e trupit tuaj, sidomos në anën e pasme të veshit, ju mund të jeni tringëllima të ndryshme. Disa zgjidhje tradicionale për infeksionet dhe problemet të veshit gjithashtu mund të ndihmojnë në këtë rast, siç është edhe përdorimi i kripës. Ngrohni një gotë krip në një tigan me ujë të nxehtë dhe e lini për disa minuta, e vendosni kripën brenda në një tenxhere dhe e ngrohni atë brenda tiganit. Kur të nxehet, vendosni kripën në kompres dhe vendosni në veshin e prekur për 5 deri në 10 minuta. Ngrohja dhe kompresa me krip ndihmon në nxirin e lëngjeve jashtë nga veshi, duke lehtësuar kështu dhimbjet dhe zhurmat e tij. Përveç kripës, një tjetër alternativë shumë e thjeshtë në këto raste është edhe përdorimi i uthullës së mollës, e cila është një trajtim shumë i mirë edhe në lehtësimin e problemeve të veshit dhe jo vetëm. Gjithçka që duhet të bëni është të eliminoni mikrobe dhe infeksionet, pasi uthulla e mollës është një zgjidhje krejt natyrale në këtë rast dhe mund të ndihmojë shumë në këtë aspekt, duke siguruar gjithashtu lehtësime për veshin tuaj. Për të eliminuar mikrobet që shkaktojnë infeksionet të veshit, uthulla e mollës është një zgjidhje përkatëse. Bashkoni një sasi prej 20 ml uthull molle në një tas, duke shtuar edhe sasinë e barabart të ujit. Njohni duke aplikuar atë në veshin tuaj me anë të një pambuku dhe e lini për disa minuta. Hiqeni pambukun dhe përdorni një tharse flokësh për të tharë veshin më shumë në mënyrë që të lehtësoni edhe dhimbjet e tij. Kompresat me ujë të ngrohtë gjithashtu janë një zgjidhje natyrale. Sa më shpejt si jetë e mundur aplikoni disa kompresa të nxehta në veshin e infektuar. Kjo do të lehtësojë disa nga dhimbjet dhe gjithashtu do të parandalojë rritjen e infeksionit.
Njomni një copë të pastër me ujë të ngrohtë dhe pastaj vendosni kompresën në veshin e infektuar. E mbani për 5 minuta, por jo gjithmonë. E përsëritni këtë procedurë sa herë të keni të nevojshme për të reduktuar gjithashtu dhimbjet e veshit gjatë natës. Është e rëndësishme që menjëherë të merrni konsultën e mjekut për të parandaluar këto komplikacione. Numri i personave që kanë probleme me dëgjimin ka ardhur gjithmonë duke ushtuar kohët e fundit. Kufjet që përdoren për të dëgjuar muzikë, mospastrimi dhe infeksionet të tjera ose mungesa e vizitës tek mjeku janë disa nga rreziqet që i kanë nosen gjithmonë shëndetit tuaj të dëgjimit dhe jo vetëm. Andaj në këto raste gjithmonë duhet të konsultoheni me mjekun tuaj specialist për të evituar kështu edhe komplikacionet e veshit tuaj. Ka dy mundësi përse vuani nga dhimbje dhe papritura të veshit ose një infekcion ose një sëmundje që i ka kapluar të gjithë trupin dhe shkaktohet me shqetësime të mëdha edhe në zonën tuaj të veshit. Në rastin kur keni infekcione, mënyra e vetme është vizita tek mjeku dhe trajtimi i infekcionit duke bërë lavazh në kanalin e veshit. Kjo mënyrë bëhet edhe për të hequr infekcione dhe gjithashtu për të larguar bakterie. Zhurma në vesh mund të ndikohen edhe nga probleme të ndryshme shëndetësore, prandaj duhet të konsultoheni gjithmonë me mjekun tuaj në mënyrë që të parandaloni komplikacionet e saj dhe të evitoni gjithashtu shtrëngime të forta të dhimbjeve. Zhurma në vesh janë shkaktare të pagjumësisë, stresit dhe shumë probleme të tjera sipas mjekësisë. Ato janë një nga problemet më të mëdha që ndikojnë drejt për së drejti në aktivitetet tuaja trupore dhe gjithashtu ndikojnë në rritjen e infeksioneve të shëndetit tuaj. Prandaj zgjidhja e duhur në këtë rast është të parandaloni komplikacionet dhe të zgjidhni trajtimet e duhura shtëpiake. Ekzistim i tyre mund tjetë gjithashtu edhe i problemeve të rënda në shëndetin e përgjithshë. Sigurohuni të konsultojni me mjekun tuaj për çdo shqetësim që mund të keni. Një shumë lëshmëri e kushteve dhe sëmundjeve të tjera mund të çojë në tringëllima në vesh, duke përfshirë këtu edhe bllokimin e veshit për shkak të dyllit ose në infeksion të veshit, që mund tjetë edhe sëmundje e nervit. Mund tjetë edhe probleme të tjera të cilat mund të ndikojnë drejt për së drejti në shëndetin tuaj. Procesim i natyrshëm i plakjes së njeriu gjithashtu mund të shkaktojë dhimbje. Sëmundja menjere e cila ndikon në pjesën e brendshme të veshit ose sëmundje të tjera që ndikojnë në dhimbjet e frakturave të tij mund të jenë ndikuese të mëdha. Lëndime të kokës dhe të qafës gjithashtu mund të jenë tregues i dhimbjeve të forta. Në këto raste, konsulta e vetme është që të zgjidhni trajtimet e duhura shtëpiake për të parandaluar krijimin e komplikacioneve. Mos harroni se konsulta me mjekun është shumë e rëndësishme në parandalimin e komplikacioneve të veshit tuaj. Gjatë ditëve të ftohta të dimri dhe në periudhat tuaja më të vështira, është më shumë normale që të zhvillohen edhe zhurma të veshit, tringëllima ose kumbime të tij. Mund të jenë fishkëllima, tringëllima, gjëmime, kumbime ose thjesht pulcime që ndjehen nga vetë personi. Kjo gjendje shëndetësore e njohur me emrin tinnitus prej rreth 17% të popullsisë në mbarë botën. Kjo gjendje gjithashtu mund të prekë edhe personat e vegjël. Shkaqet e zhurmave në vesh janë të ndryshme duke përfshirë dëmtimin e qelizave të dëgjimit, sëmundje në zonën e dhëmbëve dhe të nofullës, probleme të nervit të dëgjimit, sëmundje menjere, sëmundje të zemrës, të qarkullimit të gjakut dhe probleme të tjera të rrohatjeve të shëndetit. Është rëndësishme që të konsultoheni me mjekun tuaj për çdo shqetësim të mundshëm që ato mund të shkaktojnë në shëndetin tuaj. Përdorimi i hudhrës gjithashtu është një ndihmë shumë e mirë kundër dhimbjeve të veshit. Hudhra përmban alicin, një përbërës aromatik me veti të mira antiseptike, të cilat absorbohen menjëherë nga qelizat e brendshme të lëkurës dhe timpani veshit. Merrni 2 deri në 3 thelpi hudhër në një lugë gjethe me vaj sësami, pasi të vini re se hudra ka marrë ngjyrë, hiqeni dhe lini vajin të ftohet. Me ndihmën në një pikatore shtoni 2 ose 3 pika vaj në vesh dhe mbuloni me nap të ngrohtë paraprakisht për 30 deri në 35 minuta. Do të ndjeni lehtësime të duhura në problemin tuaj të veshit dhe do ta keni më të lehtë të vini në ndihmë shëndetit tuaj. Gjingjeri gjithashtu është një ndihmë shumë e mirë kundër problemeve të gjimimit të zhurmave në vesh. Vëmendje, informacione në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë. Të mos e zëvendësoj në këshillat nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor.
dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet të mundshme, maset paraprake ndër veprimet ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që do informohen dhe miqtë e tuaj.